rritjet pagave për mësuesit dhe mjekët dhe për falimentimin që po i bën çdo ditë më shumë biznesit vogël, ai nxjerr vëmjen e bashkisë që të mashtrojë dhe të shpif. Me shpresën se qytetarët do të harrojnë varfrinë dhe hallet e tyre të përditshme. Por çdo që studentët e din fare mirë se duhet paguajnë tarifa më të larta si vjet dhe se buxheti i familjes tyre është varfëruar. Pallavaja e vëmjes nuk i bën dot prindrit harrojnë se akoma nuk kanë bler dot librat e fëmijëve dhe se nuk kanë lek për të bler as maska dhe as dezinfektant për fëmijët e tyre kur ata shkojnë në shkolla. Sado gastor dhe jongler të nxjerr në rrugë dhe në ekran për ditë Edi Rama. Ai nuk gënjen dot supermarketit që po falimentojnë dhe shqiptarët që humbin vendet e punës çdo ditë gjatë qeverisjes së tij. Sikur Edi Rama punonte me po të njëjtin zell që ai gënjen shqiptarët, sot Shqipëria nuk do të ishte duke u zbrazur çdo ditë më shumë. Ju faleminderit.